ankohën edhe e kritikojnë qeverinë, çfarë më bota tash me ato 100 euro. Te lashë u bënën. Ku ku që janë të hek me ato 100 euro. Erza Mati, Doruntina Drenovsi, Taulant Rizvanolli dhe Ilirjoana Hasaj. E kam një komodin që ka shtë madhe, po më duen që ka shtë libra. Unë nuk e di që farë libra për du më marë, veç lutëm zgjedh me kopertina atë bukë. Po milion zyre. Ja bom buri dhe të lutë në Abram, a ma jep një kompliment se shumë kam nevoj me ni, a i thot, po, shumë mirë jetu po. E ka një magji libraria. Kof me të vemë në menzohën me liber, nuk e di. Unë harroj mullose me lezu. Ja, kini libra? Jo, më bërë këdore gejë. E kingulla dhe kali për bërë. Edhe ta ulanë, ti vishë këtu e cë dhe pikësit klientës. Krecion për bërë. O, shëf, më ka dalë një kime. Ja, këtë në shaprejtë të timin njerë, për ikë me dalëa. Më shpa shkëpari, thë të robotit. Ka ko që asko. Edhe robotit. E si plantë. A të të rënë krokodili. E për eshtë. Po, mu, mu, hëtë e mu! Jo, o, budollë, thuj, jo! Edhe gruja vetë nganë, piku zhinës, pa frymë, që u bo, mëre, që u bo, që kia e mirë. Mirë, bre, jam veç jam të e këshyrë kasetën e dasmës. O, sa, ti bërë se s'pas kënë murë, e thëtë, qenja tri orë, di ardhë. She don't like, she don't like, she don't like. Një fundet në bunë. Po di. Kom qef me të ponë me një traktor si do ministra që pedalin me traktora me se. Daulanti ku të munohet mës me rajt, vrej që ka rajt. Sa bre fejzëllohu shumë një. Prishtina. Njerëz. Zaka. Hajde, vishka zëmë. Mos i bëllë një kamerat. Shkërte, Napoleoni. Nësja bashkë me dhoni. Krediti.